interesant, pak është që është tje fati, po edhe definitivisht shëqnje e më kanë super të E kom pas fatin ë, me pas shok edhe shok që jashtë vendit që kanë qenë influencera edhe e, e, kanë, e kanë shty muzikën tem në përmes rjetëv sociali shumë. Pa është bërë shërë, ose është shpërënda? është shpërënda dhe dherim pikën ku ë, kanë fillu këto meme pages me përdor këngën temë të, të parë që si, referencë për uh, postët të tyne në Instagram edhe uh, që atë është... Uh, a të e pas ka marrë këthesën, a? Që atë e ka marrë këthesën, unë me thonë drejtën nuk e kom pritë, edhe uh, kër e kom... Që kjo ka qenë në 2019, në se ta Spotify është uh, është gjeru, ja është zakrën shumë është boshë qërë edhe në Kosovë tash për krejtë uh, available kështu që kjo është në 2019-ën, është dëgju në 78 venet botës, edhe kër i kom të regu në anës, dëtë se bësaj shumë një 78 venet botës, po është e faktume dhe është shumë definitivisht të shumë motiv për artisa e ri me, me vazhdu me me umarë me që që dojnë se të japë një përshtypje që muzika po pëlqejet, jo veç prej shëqnis, po pëlqejet edhe në vene tjera dhe prej njerëzve që ti nuk i nje heq. Mm -hmm. që, uh... Po dhe një shtys pas taj, besoj që mës ta lësh muzika në të vazhdo është punë është kështu si që edhe ke bom. Absolut, është uh, shumë motiv. Edhe mm -hmm. sa her se zakën është të statistika dalin në fund vitit, edhe sa her vjen fundi i vitit, kur dalin është uh, një prej ditëve më të mira. Ska njërë më të mirë me përfëndu vitën se Kurishe, statistikat. Stat, uh, Sukseset në sukceset. statistika. Ke vazhdu me punu, uh, një album ke përfëndu apo jo? Jo, është në përpune me Sipër. Uh, këm startu uh, që gati që dy vjetë. Edhe tashtë uh, jem gëgja ofër. Jem të punu uh, me producentin... Uh, Tim aspekt e ko emrin, është djallë 18 vjeqarë shumë i talentumë, projekte jam i fundit është është bo nga ajë, edhe na punojnë bashkë, jena një dyshe me shumë kimi, edhe e, jena tu punu kryesisht me persona e, të vendit, po edhe jenë një 10%, të që kisha me thonë që jenë në Londër, Suedi dhe në Amerikë. Producentët tjerë, apo instrumentistë? Producentët dhe instrumentistë, edhe beatmakera, e, që nga u kanë afru edhe kena bashkëpunu, edhe një prej Nigerias, prej Lagos. Si e një lidhë? M... Instagram. Në Instagram. Instagrami, definitivisht, është ura lidhë se ma e mira këto ditë, edhe uh, kështu i kena... I kana... e bo rjetëzimin uh, kompletimit të albume, diri kur me ndonë që do tjetë guate? Uh, një datë e caktume s'kisha me japë, se ta një thujnë Pse së bo, ose që që një jam, të thonjë mësë data, së në është, nuk e di, ka një herë në moment fundit të është gati, po du me shtu edhe diçka, po po besoj pak para verës, po shpresaj që ka me u... Uh, Kompletua. Ka me u kom. Dhe një këngë dhe një klip tri e ke nëzirë së fundi? Po, ek, është uh, Sage, kënga e ka emrin Sage, është bo po, prej Boulevard Films, uh, me director uh, Li Berisha, është uh, personin që e ka bu edhe Don't You Miss My Love-in, në në punoj me Li në që tashe 5 vjetë, edhe kemi realizu në Kosovë në venë ndryshme, pak në Prishtinë, pak në Ferizaj, pak aty këtu është, është punu Në djetor, ka marrë pak kodë dër e sa u kryse, jemi koncentru për me bo përqefin tonë. Qëfar kongë uh, është faxuar? Êshtë R&B, është në zhëndrën temë. Mm, Këshkru vetë apo jo? Po, zakon është krejt kongët, uh, për me i shkrujt, i shkrujt gjith vetë, mm -hmm. po edhe i kompozoj vetë, pas taj aranjimin edhe producimin e bën aspekti. Mirë, kemi me ndëgju të ashe dhe me pakshë që po të falinderoj, që ishe në studio në burë që edhe kjo kong po ashtu me arritë suksesin e kongës para prake Don't You Miss My Loving, kuda në për platforma rindere. në botë. Në që që u takuam. Në që edhe për mua. Falimderit shumë, po e shumë edhe kongën Sage.